shojmë se sa fat ka njerëzit sot edhe sa na njohin. Sa kohë të marr instalimi i Super Sim? Një orë, disa sekonda deri në 24 orë. Disa sekonda. Ej, bravo. Okej, hajde tash të le rrotën e fatit të shumë a ki fat njëjtë. Smile. Smile. Ma shumë fat herën tjetër, faleminderit. Nëse është shkarkon aplikacionin e Super Sim, sa gigabajt i fiton dhurat? Opsionet janë 1, 3 ose 10. 3? Apo? Okej, po, bravo. 3 gigabajt dhurat i fiton, tash ki drejtën, po se hajde. Çka po ki qaf me fitu? 200 euro, pse qa? 200. Hajde. Sma. Ma shumë fat herën tjetër, faleminderit shumë. Super Sim, a është kartë fizike apo digjitale? Digjitale. Digjitale, okej, hajde se le rrotën e fatit. Hajde të shojmë. 20 euro, bravo, i ke fitu 20 euro. Sosh, a me fitu një kërqafon? Në sa shtete ka mbulim Super Simi? Në 30, 65 ose 75? 65. Jo, ma shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Zamër, në sa shtete ka mbulim Super Simi? Në 30, 65, 75. 75. Bravo! Hajde tash të dhe rrotën e fatit. Qa po kisha me fitu? 200. 200 euro. Hajde se la. Hajde. Ui. Hak. Shkarko edhe te aplikacionin e Super Sim edhe fito 3 GB dhurat.